Vëqici, iniciatori. Iniciatori. Paralel, për çka një shkruaj? Një shkruaj një marveshje, çfarë do të qoftë ajo? Çysh ka më në shkruaj? Duhet më në shkruaj Kosovë. Çfarë do të qoftë? Nuk ka më në shkruaj ashtu. Ai, ai krijoi. Po rregull, ne po thonë bisedu. Unë po thonë bisedu. Mas pari, nëse do me sabotu edhe me shkatërru këtë mizm, nëse qenë ka ashtu që Serbia jo, është bashkë me diskriminu nëse, Kosovën, nëse tash kancelori Scholz duhet me shku në tavolinë atje, duhet me shku në tavolinë atje, edhe në bisedu, momentin në Serbia duhet obstruksionet jo, tila që nuk të pranon ty, gjitha shtetet jenë dëshkume me emna plot, me emna kushtetus, dërsa Prishtina, Kosova në këtë rast nuk pranohet me emna kushtetus, a do të mundet atëherë, primet herë e diromë do të mund të qujmë gjithë tratarë. Do sa sot pa merite shumë tratar. Po duhet me bisedu me Amerikanë, po thom, jo me Vučićin. Edhe Abazovićin që është shqiptar, pavarësisht që nuk është nuk përfaqëson ni patriotë në patriota në tratar. Po nuk është, po nuk gjon edhe Shqipëria nuk ka se përveç që ai një Serbia. Po, as Maqedonia nuk e kanë atë loshë. Aty ne ju referohet si kryeministra të shteteve përkatëse. Çto është problemi? E dyta nuk ka të loshë as Abazovići, as Roma. Roma e ka dhe një obligim shtesë sepse në kushtetutën e Shqipërisë ai e ka për obligim kujdes për interesin e shqiptarëve. Jo, jo, e ka dhe një obligim shtesë që ngarkon kushtetuta e Shqipërisë, ku ai duhet kujdeset për shqiptarët, ku do të për interesin e shqiptarëve. Ai duhet të jetë aty në tavolinë. Mirë, po jo, në tavolinë. Roma është ka kujdeset për neve në tavolinë. Ku shkon Kosova atje në Kosovën, Kosovën e ka obligim me ujë. E ka nxjerr si delet zez. Nuk është kjo interes i shqiptarëve. Sa kritika janë bërë. Po jo, çepom, ja. Vetëm Kosova tregon si obstruktive dhe bllokuese. Vendin po tha Roma e ka aty, e ka. Po nuk mund t'ja tregoj Roma vendin nëpër ato fusha që s'ka kalu Roma në 99-ën, po. Tash me përsaktu politikën e Shqipërisë Kosova. Duhet me na njoft Serbia dhe në rregull herë po vazhdojmë nga krejt organizatat ku është antare Kosova dhe është antare edhe Serbia dhe po të rrisim po mshin biletën grevuri më deri në Serbia po na izolon kjo është politikë izolacioniste jo po Serbia po përpiqet me një izolim aty në këtë nis po na fshon aty po duket çka paradoksa çdo kund po të izolon. Çdo kut po të bllokon që tu po të fton. Me u kthy kam ju ardhur më ardhur për çfarë po thoni sot po harrova tu ka shumë dinamik tjetër. Jo, se këtu ka një ditë po marr më për shumë më të mëdha. Mas dy javësh po marr më an sen se ka pasur një ditë më dush me një ditë. Mas ku keni fol sot? Nëse ju po na marr më thon duhet me një ditë të citon. Po li po të flasim edhe traktatet me Kosovën. Jo, as pak. Unë po dha me fol amerikan. Po lipni me izolu Kosovën. E ç'a po lipshe ti? Po lipi pa çetën me prosperitet. Po lea mos bën ai gore. E ka rëndu edhe ma shumë deklerata Lavrovit. Lavrovit, hajde, hajde. Po, njëra nga figurat ma të rrujë e rambot, fa e jadha grushin ma të forsa iniciative. Ma mëre se këtu këndi rambë. E pora, e dyta, është interesant, qysh Sputniku nga viti 2021, megafoni i Rusisë në Serbi, e ka mbështet vazhdimisht Balkanin e Hapur. Këto shqetësimin a duhet mi shpre me aleatët tonë Amerikanë. Duhet me folna me ata, nëse na japin garanci, na mund me marr pjesë. Po jo vetëm se po na fton Vučići. Ça të kanë problemin unë? Mas pari me këtu Vučići që të bllokon nëse cilën nis që te nis si shtet, këtu mas pari ata të cilët kanë një gjykim të shëndosh, e shtrojnë pikpyetjen, çfarë përfitoi unë nga ky projekt, çfarë përfiton Serbia? Deri tash, qoftë edhe aspektin politik e diskutum, aspektin ekonomik unë zdiku në gjithë që ndesh me divorcu ekonomin për politikë. A din kur ka fillu Vučići me Kosovën? A din kur ka fillu Vučići me ftu Kosovën? Prej momentit kur Kosova ka fillu me refuzu këtë nismë. Vučići ka fillu me ftu Kosovën për me bo politik në raport me ndërkoptart me paraqit Kosovën si blokuse. Nuk është që Vučići ka e ka ftu Kosovën se interesi Vučićit, interesi i Vučićit doljen në detje dhe siguron edhe për mes Malizije, siguron edhe për mes Shqipërës Kosova tranzit. Bashkim Evropian, e ka pas mundësin me hetë, ma shumë të pikejve, do me hetë, ka edhe në Rusia, ka blokime, se ka blokume, kush e pengon? Kush e pengon? Madje ku e ka Serbin, kush e pengon? Madje ku e ka vendin, madje ku e ka vendin Vučići. Po don mi plotsu. Po ai s'po don mi plotsu. Po ka mundsi. Po ti e mbrapa shumë. Shumë e mbrapa. Edhe mbrapa je. Çini dekad, nuk je prej një viti. Çini dekad je mbrapa. Edhe njerëzve, edhe me. Ai s'don mund të arsu. S'don as NATO. Ai s'don as